Emun. Po na, mos, ti tha e kini statusi, nuk e kena. Edhe i pyetje tjetër, informalitetin, e kini kriju vetë parlamenti shqiptar. E ka krijuar. Ja këtë, unë jam, kam dalë në 2018 në pension. Marri pension, nese, shumë këtullë. Kërkoj punë, kam gjithë punë me bolek. A, budalejët e si thënë, s'ka punë. Për ditë kemë për letët, kërkojmë punë të urë, sa të dushë. Thot, shkoj ke instituti si umit qësirë, thot, jo, pa bon 65 vjesë, ti nuk banë. Po pëse s'bon ke mund pa bon 65 vjesë? Edhe merë sigurimin instituti, merë lekë, mu shëtë arga shtetit, se ka shumë, se unë, mu s'plonë me punu, kur të bon 65, kur të desë, më shku me punu. Ja, nuk ka fajki, e ka venës parlamenti. Jam i parakoshëm, unë jam 63 vjesë. O, vlajim, të lutem. Ka 8 vjetë si kërkoj punë. Të lutem, e digjova, në regullë. Po në rëshu, pra, të punujim. Në vendim i thjesht, në rëshu me vendim. Të lutem. Kash. Të digjova. Edhe 1% shenë, si nuk në nëpë, një të po bon 65 vjesë, në adëna se 1% shenë e minjeres, dë viteve të punës. Pëse së në nëpë një? Të lutem. Dokort, unë marova kash. Ti ke dalë para kohën pension. Po, kam dalë. A, pra? Si. Po me punu, pëse së në lejnë me punu? Ta shtim. Se mushet edhe orga. Po, më po, nuk janë kaj, nuk, dakord jam me ty unë, po nuk janë kaj tjeshta këto. Me lënë me punu njërës imin? Të lutem, atë keqen vlajt është, mund të ta shpikoj të shpikoj? Mos i vënë faj pra institutit, s'ka faj se këta me ordni të ujë. Mos i si vënë faj institutit në... Me ordni të parlamentit, ka shkisha unë. Ne si vënë faj institutit, po... Një një burat mirë, me lëni për pensionistët, për të atë vezlit. Dakord, ta shtije, para punës jërë, statusin e minatorit, ne e kemi miratu. Kako? A do të ashtë të dëgjova, pra të ashtë të dëgjova, statusin e minatorit ne e kemi miratu. Dhe nuk është e rastit që minatorët dalin pension 10 vjetë për para të tjerve. Është në status, po. Dhe si që është në status dalja në pension për atë tjerve, janë në status edhe gjitha përfitimet e tjera njësoj si kategorit e tjera. Se ta shpjegova, edhe për para, që ne kemi faktikisht vetëm me statusit e veçanta, me kompensimet, me trajtimin e veçant për pensionistët, për dritat e tjere tjere, 207 milion euro paguim. Tani, të këto 207 milion euro përfshien edhe minatorët aty brënda me pjesën e tyre. Që t'jemi shumë të qartë bashkë. Tani, edhe jërë tjetër, ke dalë për para kohë. A kupton? Dhe këtë jam për pjek të shpjegoj gjatë gjithë kohës. Pra nuk është kjo ka që e thjeshtë. Ndërkohë që, po pra po, pa tjetër, statusi është i miratum. Është e kotë tani që vazhdojnë kjo histori nga një grup njerëzish dum statusu, statusi është i miratum. A do një loj statusi tjetër, jeni në drejtën tuj, po nuk ka më nga këto gjëra. Nuk do ketë më përjashtimet kësaj natyre, këto përjashtimet kanë mbaru. Tani ne do fokusohemi këtë gjithë pensionistët për të bërë gjën e durë, sepse një përjashtim tu, një përjashtim atje, një përjashtim atje, një përjashtim atje, dhe kryohen pastaj disbalanca, dhe ndërko janë, po të apërsëris, 207 milion euro në vit. E di që janë 207 milion euro në vit për Republikën e Shqipërisë, dhe në total janë 700 milion. Me gjithë deficitet dhe skemës e tjere tjere. Kështu, prandaj ne e bëjmë këtë diskutim. Nuk e bëjmë këtë diskutim, asë t'ju themi që shiko se këtë problemi është i vështirë dhe nuk e zgjidhim dot. Se bëjmë këtë diskutim, asë t'ju themi që shiko mos prisni gjë. E bëjmë këtë diskutim që gjithë t'jenë të vetëdijshëm. T'jeni të gjithë ju të vetëdijshëm se për çfarë flasim, se dalin lloj-lloj gjagajdurë që do ta bëjmë pensionin 1000 euro, do ta bëjmë 2000 euro. Ata që bëjnë ato firmat piramidale, po janë dhe ca me ftyra të reja që janë njësoj si ata, po e kanë ftyrën e re. Ashtu. E para. E dyta, e bëjmë këtë diskutime dhe ta dëgjojnë ata që duhet kontribuojnë më shumë që janë kompanit, që janë bizneset. Që ta dëgjojnë dhe ata. Pra ndaj ne jemi këtu bashkë dhe ne jemi bashkë këtu në këtë përpjekje. Përsa i përket asaj që the, ne kemi bërë një hapë. Kemi bërë një hapë që pensionistët e vetë punësuar të mos paguajnë sigurimet shoqërore. E kemi bërë këtë. Ej, zoti madhe, po do mblesh më të flasë, më të shimë, se për kjo është habije madhe, sepse janë pensionistë, dhe për këta arsye,
ata që vetë punësohen, ja u kemi hequr pra që t'ju lëm lek më shumë në xhep, ju kemi thënë që dhe këto mundi mbani, mos pagu. Po që të të mund të shqit, unë po të flasë për pensionistët, pse nuk më t'i gjonë më zëtëni? Po që e ke gjitha adrenalin? Po hajde, po do të marrë në punë, hajde me mund, do të marrë në punë. Do të marrë në sot në punë, ma hajde, ma hajde. Do të marrë në punë, qketi, do të azgjidin bashkë. Tani po të thebë dhe njerë tje, po të mblësht të flasë më në burë, po si është kjo punë? Po pse më nuk lëtë të flasë dhe në fundë, më të të... Po të flasë për pensionistët e vetë punësuar. A e digjon? Të vetë punësuar. Pra... E, po i vetë punësuar, i punësohet vetë, pra. E, po, ja. I vetë punësuar, i pensohet, punësohet, quhet njeriu që punësohet vetë, hapë dyqan. A e digjon? Jo, më nuk shetë fara, shetë dhe qëmqakis. Po, shetë dhe birë. Shetë dhe mollë, shetë dhe roba, po të flasë për të vetë punësuarit. Ndërkë, mirë, dhe kortë, ka edhe një tjetër të fundit për të mërë.